Përshëndetje miqtë e mi. Mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Për lexime personale më kontaktoni në Instagram Tea Tarot 2025. Tani do të marrim disa nga mesazhet e dashurisë së orakullit për dy të dashuruar ç'na thotë orakulli për ditën e sotme. Lundroni të dy thotë në këtë liqen paqësor. Merrni këtë varkë dhe të dy të dashuruar lundroni në këtë liqen, nën rrezet e diellit. Keni një lidhje të fortë me njëri tjetrin. Këtë aurë që është është e mbushur plot me muzikë dhe me zemrat tuaja në këtë ishull të mrekullueshëm. Jeni dashuri thotë për universin. Ju ndriçoheni nga yjet, nga hëna, nga dielli. Maturoheni. Çdo ditë ju maturoheni për t'u bërë një person më i mirë. Shikoni veten tuaj në këtë liqeni pasqyrë të këtij pylli të mrekullueshëm. Jeni pemë e jetës. Një person i zgjuar, i ditur, që ndriçoheni gjithmonë nga hëna. Ju keni gjetur shpirtin tuaj binjak. Pra, shumë shpejt ju keni gjetur shpirtin tuaj binjak në jetën tuaj. Disa nga mesazhet e yjeve të diellit dhe të hënës, të dashur miqtë e mi. Dielli. Dashuria është kur dy diej ndriçojnë njëri tjetrin. Dhe kur qielli është me re, dashuria jote është dielli i brendshëm i shpirtit tim. Në çdo rreze të diellit ndiej një përqafim nga dashuria jote. Hëna, ti je drita që më ndjek si hëna pas reve. Hëna s'ka nevojë të flasë, ajo e ndjen dashurinë tonë në heshtje. Dashuria jonë është një poemë që hëna e lexon natën rreze pas rrezeve. Dhe yjet, në zemrën time ka dritë që s'e kanë as yjet. Yjet më mësojnë durimin për të dashuruar pa fund, në infinit. Jemi bërë nga i njëjti pluhur yjesh. Kjo është arsyeja pse të ndjej kaq pranë dhe kur jemi larg. Pra këto ishin disa nga mesazhet e yjeve të hënës, të diellit dhe të orakullit të dashurisë. Faleminderit shumë miqtë e mi të dashur.